Sa është e mirë Valiria në kuzhinë, prej 1 deri në 10? Se e di që si kene një mu kërgjo. Jo, po, jo, ma qysh e një gjëna kështu, po qysh një mu. Po veç, dejsa të bëhet dreka tri herë shkoj e gjuj bërllogën. Se prej dhe sallata quj bishtat e kepve, prej atë gjuj atë, shumë heke. Deri në 10 27, për ato. 27. Valira, 27. Yes. Po. Qas, unë s'po foli, se tani po thënë jo po livdu. Ja, Valira e di që të ka livdu edhe kur ti nuk e qenë prezident, e gjithë thot Valira dhe me ka Fol bre, bre, po tash, tash le ta le të konfirmon edhe një herë. Konfirmon edhe para teje, kështu. Faleminderit për vlerësimin. Bravo, edhe ti je shumë i mirë me gjujt për logon. Edhe me mi mbledh ato. Yes. Që një bre farë mi ble sanet. Kështu të më kanë krejt. I blen sanet në shiture. Po, qështu fani, pozitiva, me hap energji pozitiva. Valire, dhe e dim që kohën e fundit je shkëput pak prej intervista, Po, shumë e vërtet. Edhe shumë kisha dasht me ditë arsyen, sepse e dim që ti je njeri që e don kamerën, je kanë gjithë aktive. Po, shumë e vërtet.